Në errësirë, ky është titulli që Olsen Gripshi ka zgjedhur të prezantojë veprën e tij më të re. Dhe jo vetëm kaq, por në prezantimin e tij, ai fton publikun në një hapësirë jo komode. Ka zgjedhur Muzeun Kombëtar Shtëpia me Gjethe, një muzej i cili mbart një histori shumë vjeçare dhe ndër vite ka atje materiale shumë domethënëse për krimet e komunizmit. E pikërisht këtë lidhje ka gjetur artisti Gripshi për të ndarë veprën e tij. Ka bërë pjesë të veprës së tij familjar, familjen e madhe dhe familjen e vogël, sepse ai është një familje që e ka vuajtur krimin e komunizmit në lëkurë. Ka zgjedhur element si kënaqëria, që ka një kontakt të mirëfillt me lëkurën. Elemente të tjerë si portrete familjar, dhe jo vetëm kaq, por edhe zinxhirin e gjejmë në ekspozitën e tij. Çdo fjalë që unë mund të artikuloj tani do të jetë e tepërt, sepse ka disa vepra artistike që flasin vetë. E në përfundim të veprës kemi bisedën me artistin Olsen Gripshi, i cili ndan të gjithë këtë eksperiencë dhe rrugëtimin që e çoi për këtë ekspozitë dhe prezantimin më pas tek publiku, të cilët dhe ju mund ta vizitoni në Muzeun Shtëpia me Gjethe. Kryesisht, kur publiku ftohet në një ekspozit apo në një event artistik, mendohet që do jetë në një ambient komod, kryesisht me tapet të kuq, edhe gota shampanjës. Ti e fton publiku në një ekspozit artistike dhe fut në në tok. E vërtet. Ku do qonë mendja? Pikërisht tek mendja, sepse ekspozita lind për të përcjellë një mesazh, ndonë se nis dhe ka një nxitje familjare, përsa i përket persekutimi gjatë periudës regjimit komunist në Shqipëri, por sigurisht që është përtej familjes, pasi mesazhi është universal. Gati-gati dhe më aktual se kur, me atë që po ndodh në lindjet e Evropës, gati në kufit e Shqipëris. Kështu që në 2-3 elementet që ju përmëndët, të parë, vërtet, janë që nuk qëndrojnë, por shampanja ishte atë natë. Kështu që njerëzit dhe publiku ishte i ftuar të bësh pjesë e një emocioni ndryshe, të një aktiviteti ndryshe dhe të një ekspozite e cila mbart brenda vetes shpirtin tim, shpirtin e një familje që ka përjetuar një dramë, që ka përjetuar një dhimbje dhe në fakt brenda kësaj ekspozite publiku ftohet të rrugtojë brenda një hapësire bardhëzi, një hapësire të ftohtë, një hapësire ankth ndjellëse, por pikërisht ky është synimi për të përjetuar dhe për të sjellë të shkuarën, ndonëse jo fort të largët, në vitin 2022 dhe për të bërë pjesë e kësaj drame që vërtet preku të gjithë shoqërinë shqiptare, të një utopie që hermetizoi një shoqëri, që shpërbëj në embrion individin dhe mbi të gjitha për ta muzealizuar atë nëpërmjet një estetike, sikundër është ekspozita errësirë. Kjo më bën të kuptoj që i gjithë kjo ndjesi artistike, por edhe shumë emocionale, ka vite që jeton me ty. Pse erdhi tani momenti për ta ndarë me të tjerët? E vërtet, ka jetuar brenda meje, që në vogli, absolutisht, por do duhet një pjekuri artistike, do duhet një pjekuri, themi, intelektuale për ta zbërthyer mendimin në një imazh. Në fakt, shkak merr nga një errësirë, një errësirë ku unë jam gjetur gjatë verës së shkuar, buzdetit në Durrës, dhe do doja ta përktheja pikërisht këtë errësirë për ta hulumtuar errësirën, pavarësisht një pranie fizike
pasi ajo është e pranishme, nuk ka formë, nuk ka vëllim, por që na mbështjell në gjirin e saj, na deporton brenda indeve të trupit, dhe për ta përkthyer atë pikërisht në atë çfarë un kam dashur të shpreh nëpërmjet instalacionit dhe fotografive që përbëjnë të tërë ekspozitën në vetvete. Kështu që në këtë prizëm, sigurisht që ka jetuar ndër vite me mua, por ky ishte momenti i dur, ishte vendi i dur për ta shprehur këtë emocion. Në hyrje, në përfundim të shkallëve, kemi familjen tënde të vogël, le të themi pasurinë tënde më të madhe. pse e çove atje pasurinë tënde më të madhe? Sepse pikërisht kjo dashuri kaq e madhe për t'i dhënë zërit të mohuar dikur, nëpërmjet këtyre veprave artistike, të cilat nuk kërkojnë në asnjë moment dhe për asnjë arsye të vendos gishtin dhe për të bërë me faj dikë, tashmë ajo i përket shkuarës, por e shkuara nuk duhet harruar. Unë jam një person, s'pari një individ, por njëkohësisht dhe një artist, dhe kam jetuar midis dy epokave, në kapërcyllë të dy sistemeve, para dhe pas viteve 90. Në ekspozitë ndodhen portretet e prindërve të mi, ndodhet portreti i bashkëshortes, portreti, por mbi të gjitha ajo që merr më tepër kuptim dhe i jep ngjyrë, sikundër unë kam shprehur në atë tekstin tim konceptual, që e zeza është ngjyra më e ndritur, e ndritshme. Është portreti i vajzës, është portreti i Emilit, i vetmi portret me ngjyra në gjirin e gjitha asaj hapësirë në bardhëzi, si për të thënë dhe për të vendosur diku në realitet atë çfarë vërtet gati para 200 vitesh kanë t'i thonte, që ne lindim të lirë dhe duhet të vdesim si ta tjelë. Pra, edhe në rasin konkret, portreti i vajzës është portreti që për cjellë mësë miri shpresën për të ardhmen, shpresën për të jetuar të lirë dhe për më tepër pse o përshjuar ngjyrat. E ka parë Emili ekspozitën? E ka parë foton e saj vajza? Absolutisht që po, jo vetëm e ka parë, por ka qenë ndër të parat që më kanë nxitur për të krijuar pikërisht këtë ekspozitë. Pasi vërtet është e vogël në moshë, është vetëm 6 vjeçë, por ka një mendje shumë të mpretë, e cila gati komunikon në heshtje me mua. Kemi një marrëdhënie të jashtëzakonshme, babë e bi. Dhe në një moment caktuar kur po hidhi ato hapat e para, ato skicat e para, shkrimet e para, mendimet e para, dhe padyshim që diskutimet me bashorte, me vajzën, me prindrit që do doja të realizoj një gjë për të shkuarën, për të muzealizuar kujtesën tonë. Dhe kontributi i saj ishte jashtëzakonshëm për më tepër në instalacionin e kanotierëve. Babi, ti mund të bësh fotot tona, mund të bësh shumë të bukura, por unë mendoj për atë çfarë ti do doje të shprehje për këtë gjë që ti po diskuton, që unë nuk e njoh. Nuk e kuptoj se vërtet çfarë do të thuash, por mendoj që kanotierja është ai element që është kaq pranë lëkurës së njeriu, është kaq pjesë intime e trupit të individit, saqë mund ta përcjelli shumë mirë atë çfarë ti do duash të thuash. Kështu që më një herë përqafova sugjerimin e vajzës. Duhet kishim bërë një bisedë me Emilin, pse je ti këtu? kemi plot kohë dhe mund të vini përsëri pasi ekspozita qëndron e hapur gati një muaj. Kështu që në këtë prizëm ftoj që kushdo mendon dhe kërkon të njohi apo të kujtoj të shkurën, pasi e përsëris është një ekspozit që nuk rrok askënd për të vendosur gishtin në plagon e dikujt, por mbi të gjitha për të reflektuar mbi të shkurën, për të muzealizuar atë dhe për të komunikuar mbi disbrezave, ato që kanë përjetuar në lëkurën e tyre, por dhe ato që nuk e kanë njohur ta njohin se çka ka pësuar shoqëria shqiptare para viteve 90. I ke dhënë një dimension tjetër zinxhirit. Dimension tjetër trupit dhe shumë elementëve të tjerë trupit njerëzor sikundër ai është. Dhe në fund të tunelit shkojmë portretin tënd të grisur, të prerë, të çfarë emri i vë? Më shpjegoj të gjitha këto detaje. Pse zinxhiri brenda një kornize, që duket një vepër arti fort e bukur? Zinxhiri si simbolik i atij ngujimi të trupit, të qenies njerëzore, por që sot vjen në kujtesën tonë në formë një metafore të kohës, por që sa bukur. Unë vërtet thash pak më sipër që do doja të muzealizoj atë periudhë. A mund të muzealizohet koha? A mund të muzealizohet një koncept? Po,
nëpërmjet zinxhirit të vendosur brenda një kornize, përballë instalacioni shumë të madh, të kompozuar prej 42 fotografish. Zinxhiri në këtë moment nuk ngujon askënd, por thjesht është pjesë e vetë ngujimit të tij. Kështu që ai merr një rëndësi parsore, merr një rëndësi simbolike dhe për më tepër vendosur përballë këtyre fotografive, sigurisht që dialogon me to ku portretet e këtyre fëmijëve, portretet e këtyre qenieve të palindura, por që fati, fal atij zinxhiri të ngujimit, ishte shkruar për të ardhmen e tyre. Pra, që në embrion, krijesa, qenie njerëzore, ishte tashmë, themi, e shpërbër. Ndaj, është sot ajo qenie që dialogon me zinxhirin që dikur e kishte ngujuar, për t'i thënë që edhe ti, sot, si ne dikur, je pjesë e një muzeu, je pjesë e një vepre arti, je pjesë e një ngujimi, që vërtet meriton të jesh aty ku je, por dhe për të reflektuar mbi çka ai ka ndikuar në psikologjinë dhe dinamikën e secilit prej nesh në atë periudhë. Ndoshta është naive portretin tënd, pse nuk e ke lënë portretin të qartë? Portreti nuk është i qartë pikërisht për të përcjellë tek publiku atë ankthin, dramën e një fëmie që dikur deri diku ishte i përbuzur, deri diku nuk ishte i talentuar, por që sot rroken ta ftojnë, rroken ta t'i bëjnë elogje, por unë nuk harroj, thjesht i ruaj në kujtesën time, brenda qenies time, jam munduar t'i përkthej këto ndjesi, këto përjetime në këtë ekspozit, dhe kjo ekspozit është tepër e ndjerë, pikërisht për këtë motiv, dhe portreti i prerë ashtu si kundër shfaqet në fundin e këtij tuneli, nuk është fundi i një dhimbje, se sa rikthimi shumë më i realizuar, shumë më i plot dhe gati-gati sfidues ndaj të shkuarës, po për të projektuar të ardhmen. Pra, brenda vetvetes mbar dhimbjen, sepse në ato portret jo vetëm që shihen të prera në fet apo në copza portreti, por mbi të gjitha janë të evidentuar dhe gozhdët, gozhdët në formën e një analogjie me pasionin e Krishtit. Kështu që ku ka më bukur që një ekspozitë të rrugtojë në mendime, të rrugtojë në analogji, në metafora dhe në figuracione artistike. Sa komod ishte ambienti për të çuar të gjithë idenë tënde artistike dhe emocionale brenda një tuneli në nën tokë? Ekspozita është sigurisht përshtatur, është krijuar enkas për këtë hapësirë. Kjo hapësirë hapet për herë të parë në fakt për një ekspozit themi të artit bashkohor apo pamor. Uroj shumë që të bëhet frymëzuese për të tjerë artistë, për të sjellë aty brenda shpirtin e tyre, por sigurisht hapësira ku kjo ekspozit është materializuar në të tërën e saj, vërtet ka konkretizuar jo vetëm mendimin, por gjithçka unë kam dashur të shpreh dhe të përcjell nëpërmjet fotografisë, nëpërmjet instalacionit të 70 kanotierëve të bardha, si simbolike shpirtit atyre personave që nuk ja dolën dot, por që sot themi gjenden për ironit fatit brenda një hapësire ku shkruaj fati gjithkujt, dhe sot ajo kthehet në hapësirë për të ekspozuar dhe për të materializuar atë çfarë vërtet do ishte pamundur para viteve 90, pasi dhe ekzistenca e këtij tuneli ndoshta ishte inekzistente për këdo. Psikologët thonë që teksa e pranon një situatë, një ndjenje e ke ka përcyer. Ti tani nuk ndihesh më ai piktori, ai djali pa talentuar. Ti tani ke një vetbesim të fortë dhe na ke bërë krenar edhe në botë. Jo, as pak. Nuk kam ndier asnjëherë i patalentuar, pasi se na le të kuptoje. Jo, e vërtet, përbuzet kanë qenë të kësaj natyre sigurisht, pasi ajo damka e një familje të përsekutuar, nuk do kishte të drejtë të studioj, pasi në këtë pikë prek edhe pak historinë e Sime Motre, i cili është 11 vjet më i madh se unë, por që nuk ju dha e drejta për të studiuar pikturë aso kohë, sepse thanë ti je vajza e kësaj familje. Atë dëshirë dhe pasion të madh të Sime Motre e kam realizuar unë, nuk jam ndjerë në asnjë moment, themi, i nënversuar brenda vetes, i pa afër bërë një diçka të bukur, përkundrazi, shiko, unë lirinë time kam fituar me shkollimin tim. Shkollimin cilin e kam kryer në vendet më të mira të Evropës. Kam studuar midis Italisë, Francës dhe Spanjës, kështu që kjo është forca ime më e madhe, i rikthyer i realizuar si profesionist,
si artist, por dhe si një person me një mendje të hapur, që nuk shikon askënd me ligësi, por si një vlerë të shtuar, krameje, për të ecur përpara dhe për të kryer gjëra të bukura, sikundër është kjo ekspozitë. I ke dhënë kështu zë mira e mira familjeve në mbar vendin tonë, ndaj urimet më të mira. Unë ju falenderoj shumë që ishit pranishëm në këtë ekspozitë, kaq të ndjerë për mua dhe gjithmonë për hapësirën mediatike që i ofroni dhe i jepni artit tim. Është plot vlera, ndaj. Faleminderit. Faleminderit.